E ndinë si obligim të bëj disa sqarime në lidhje me një çështje që e ngriti deputeti Ymiri. Kjo kontratë prej fillimit ka fillu në mënyrën më të mirë dhe më të pastër. Problemet kanë lindë në momentin kur, bazë ligjeve tona, kjo kompani o dasht me pas një përfaqësues të vetë zyrtar në Kosovë. Këtë përfaqësues e ka zgjedhur vetë kompania. Dhe mi bo shërbimet që duhet karshi institucioneve tona. Në momentin që në përmjet ambasadorit austriak, kom pas informatëm se një piesë e mjetë e nuk kanë shku në destinimin final, po jo kanë shku në përmjet përfaqësues tyre, e kom thirë krejt stafin që kanë qenë të autorizuar me prokurim, me drejtarët, me ata të financave, e kemi zbardh rastin se ka kanë shku mjetët. Në prezencën e gjitha tyre, oni pare kum kërku hetime para 2 muajsh edhe i kemi fillu hetimet se të zbulon kush do të qoftë që është i kyqur në këtë munges të transferit të parave drejt Ostaraj Shtat Drukeraj. Në momentin kër jënë avansu hetimet, Krye Prokurori i Shtetit në bas ligjeve tona në kanë dalu duke thënë se për kompanit e jashtme duhet me pas kërkesën kompania jashtme ose lejen dhe unë kom insistu në kontakteve me drejtorin e kompanisë që sa ma shpejt të abojnë këtë kërkes të zbardhim rastin. Këta e kanë bo, po e kanë dërzu në EULEX dhe në kontakt me udhëhecin e EULEX që zotin Bode Marnak kom kërku që sa ma shpejt qoftë EULEX-in Damas, qoftë ekipe për bashk, qoftë vetëm hetusit ton të zbardhim rastin sa ma shpejt. Kanë fillu këto, janë në fazën e hetimeve edhe kanë qenë insistus që kush do të qoftë që është i përzier në këtë të del para ligjit dhe të merë dënimin e merituar. Natyrisht që kjo në opinion mund del si që është i aferave që mu fort nuk më brengos në të kuptim për arsye se jam i përkushtuar që të luftohet hajnia dhe krimi ku do të qoftë edhe mas pare në borrin tonë ose në shpinë tonë. Dhe çdo që ka pas dyshim unë i komunicoj hetimet fillimisht në ministrin time, pastrohet dhe të vazhdojmë në për tjerat. Kjo duket pak si patetike, por nëse të gjithë veprojmë këtë mënyrë, të bëjmë këtë hetime, atëherë mund të krijohet një perspektivë. Ndërsa, nëse unë imbroj këto çfarë do hetime, imbroj ata kushtimisht që them hajna, atëherë ka vend për me mendu për dorjekje, po deri sa të luftoj, nuk mendoj, dhe pajtohem me Zotin Ymir vetëm në një fjalë që thot, edhe publikisht them edhe kam kërku, që këto hetime pa kur farë ndikimi, kon do qoftë që e prekon, duhet të zbardhet sa më shpejt, dhe kush do qoftë që është involvuar, do të përgjigjet para drejtësisë. Faleminderit. Faleminderit kryetar, më qenë se më përmendani natyrisht për marr rastin fjalën që ti bëre rundi sa sqarime. Ministri tha që e ka inicuar vetë rastin e hetimit. Problemet që kanë dalë në përmedia për këtë aferë janë shumë mëdha, natyrisht edhe nuk arrita në 5 minuta me i përmbledhë të gjitha për shkak se do të duhej shumë më shumë të flasim për to. Së pari, kur është nënshkru kontrata me Ministrisë Punëve të Brendshme dhe kompanisë që ja ka marrë përsi për shtypjen e pasaportave, atëherë a nuk është specifikuar në atë kontratë se në cilën llogari duhet shkojnë paratë pagesat? Edhe cila llogari ka qenë specifikuar aty? Për shkak se nuk është kësti vetëm që është paguar kësaj kompanie 1.4 milion euro. Ka edhe këste të tjera. Pse ato nuk u avulluan, e u avullu vetëm një? Më thonë, edhe pse bash 1.4 milion euro? E dyta, mbrojtësi i të arrestuarës e ka deklaruar publikisht që ajo ka thënë, por prokurori nuk ka dashur të dëgjoj, se kompania austriake e ka fituar këtë tender për shkak se ka pranuar ta jap 10%. A është i njoftuar për këtë ministri? Edhe çfarë ka bënë në këtë drejtim? Pra është i njoftuar që këtu 10% ka qenë kusht për marrjen e kontratës. Edhe e treta, a e din ministri, me qenë se pas ka qenë duke i përcjellë këtë rast shumë për së afërmi, a e din ministri arsyen pse prokurori vendore dhe EULEX-it nuk po duan ta dëgjojnë të arrestuarën për fakte që ajo po thotë që i ka të dokumentuara? Po pse nuk është i interesuar ministri ta di cilat llogari janë ato që kanë përfituar nga ky 1.4 milion euro? Fillimisht kontrata është fituar në bazë të preferencës më të mirë, edhe s'ka pas kur farë përqindje. Them tek mas një vjeti kur e kanë bo përfaqësimin edhe transferi i parave, aty kanë lindë problemet. Pra këtu s'ka pas atë 10% të kontratës.
Pse kanë shku të tjerat, unë të ndëgjova. Pse kanë shku të tjerat, tash do të me pyt Zojen, ajo i din, edhe na i kemi nga në lëbeja në qëfar drejtime i ka qu parat. Dhe është qështja e tyesis dhe na nuk mund të përzihemi në gjyq. Edhe nuk, as kem të drejt, as nuk përzihemi, për dhe njerë insistoj që ajo Zoja do të mi tregu adresat ku i ka qku edhe qka ka bo. Në këtë pik të do të pajtohemi, për ndryshe absolut kontrata o fitu në bazë të ofertës më të mirë dhe s'ka pas kurfar përcindje atë.